Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Nuk pati një marrëveshje politike për reformën zgjedhore edhe pas takimit të së dielës që zgjati për rreth 3 orë. 31 maj u vendos nga vetë partitë politike si një afat për të gjetur gjuhën e përbashkët për disa çështje të rëndësishme: identifikimi biometrik, depolitizimi i administratës zgjedhore dhe një qeveri kujdestare 3 muaj para zgjedhjeve janë çështjet kryesore që mbajnë peng marrëveshjen. Gjatë kohës që zhvilloheshin diskutimet, një përfaqësues i ambasadës amerikane është bërë pjesë e diskutimeve dhe më pas është larguar duke lënë negociatorët në tryezën e bisedimeve. Në përfundim të takimit, Oert Bylykbashi tha se opozita i mbetet propozimeve që janë garanci për ruajtjen e votës në zgjedhjet e ardhshme, ndërsa Damian Gjiknuri e vuri theksin te kërkesat që janë pranuar opozitës. Ne kemi pjesë nga fjala e tyre në përfundimin e takimit të djeshëm. Pas orësh përpjekje, pavarësisht se opozita bëri propozimet e saj për çështjet kryesore, ofroi konsensus, Partia Socialiste nuk ishte akoma e gatshme për të arritur konsensus për çështje të rëndësishme, duke synuar që të vazhdojë të mbajë privilegjet dhe kontrollin e saj mbi procesin zgjedhor në mënyrë që të garantojë procesin të ngjashme 30 qershorit e vitit që shkoi. Opozita nuk heq dorë nga garancit për votën e qytetarëve shqiptar dhe për një proces zgjedhor i cili krijon besim dhe legjitimitet për gjithë aktorët në lojë, në mënyrë veçantë për ato garanci që opozita i ka tashmë në proces. Ne jemi të gatshëm për të vazhduar punën për të gjetur këtë konsensus dhe presim që Partia Socialiste të tregojë gatishmërinë për të bërë hapat e saj drejt konsensusit, siç kemi bërë ne koncesionet e nevojshme për këtë çështje. Ne jemi të hapur për çdo lloj takimi, ndërkohë ne do të vazhdojmë punën pasi Shqipëria ka nevojë për një kod zgjedhor. Opozita është parlamentare, besoj, është në të mirën e saj që të vijë të na bashkëngjitet për ta çuar përpara këtë proces së bashku. Megjithatë, e kam thënë, parlamenti është legjitim, i ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Pjesa më e madhe e shqetësimeve të opozitës janë reflektuar gjitha shqetësimet kryesore të opozitës atje. Tashi se opozita ka një problem me vettingun, nuk do ta njohë, e ka njohur kushtetuta shqiptare. Keni parë ju të krijoni ishuj drejtësie që nuk i njeh kushtetuta shqiptare, më gjeni rast. Pra, nga një anë vettingu pranohet dhe që gjitha palët thonë po, është detyrim kushtetues dhe është në mirën e vendit pavarësisht se ka nga dalë, nga ana tjetër të zgjedhjet jo thotë, nuk duhet vettingu. Domethënë janë disa gjëra që nuk gjejnë argument logjik kur i drejtohesh tjerëve. Të gjithë kërkesat e tjera, thash, rekomandimet do dihet për sa i përket depolitizimit të administratës, me garanci shtesë që do opozita atje, që të ketë njëri politik për ta ndjekur procesin nga afër, është pranuar. Nga sot kanë hyrë në fuqi masat e reja të lëvizjes, kështu janë hapur plazhet, aktivitetet sportive pa publik, kopshtet dhe çerdhet, kufi toksor, si dhe janë hequr zonat e kuqe. Disa shërbime do të jenë të mbyllura si transporti publik, aktivitetet kulturore, kinema, teatrot, klubet e natës, pishinat, grumbullimet masive, dasmat, konferencat, dëgjesat publike dhe tubimet. Megjithatë, pavarësisht lëvizjes e cila do të jetë më e lirë, nuk ka ende një datë se kur do të rinis transporti ndërqytetas i udhëtarëve. Shoqata e transportit thonë se janë të gatshëm të aplikojnë masa sigurie dhe premtojnë se nuk do të ketë një rritje të çmimit për udhëtarët. Në një ditë normale janë rreth 150 persona në ditë të cilët përdorin transportin publik për të lëvizur nga veriu në jug të Shqipërisë. Po kur kanë kaluar thuajse 3 muaj nga pezullimi i këtij transporti, nuk ka ende një datë se kur mund të rinisë lëvizja. Kujtim Mema nga shoqata e transportit ndërqytetas thotë se operatorët janë gati. Distancimi fizik do të kërkojë masa shtesë, po sipas tij kjo kosto nuk do të përkthehet në rritje të çmimit të biletës. Do shkojmë me gjysmë kapaciteti, sigurisht me maska me doreza, autobusit janë të disinfektuar, pas çdo udhëtimi do ketë disinfektim, i kemi bërë gati dhe presim rifillimin e punës. Shoqata e transportit ndërqytetas në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor kanë hartuar një kërkesë propozim drejtuar qeverisë për të krijuar lehtësime për nisjen e aktivitetit të tyre. Kto do gjejnë një mënyrë rimbursimit të vendeve të tjera për të plotësuar ato nevojat tona dhe
për të mbjetuar transportin ndër qytetas. Nafta pa akcizë, do na ulin TVSH-n dhe taksat e bashkisë të falen këtë vit për subjektet e transportit ndër qytetas dhe transportit publik. Kryeministri Rama njoftoi me 6 maj se drejtoria e përgjithshme do të mbulojë 100% taksën vjetore për 7.204 mjetet të transportit publik, por mbetet e paqartë se sa do të zgjasë pezullimi i tyre. Ky sektor ka rreth 7.000 të punësuar, të cilët gjatë periudhës së pandemisë kanë pasur vetëm humbje. Ka përfunduar testimi serologjik për gjysmën e personelit shëndetësor. Deri tani vetëm 9% e tyre ka rezultuar se kanë kaluar koronavirusin. Mbi 3.000 teste serologjike janë realizuar nga laboratori i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza për gjatë një muaji. Bazuar në planin e hartuar nga Komiteti Teknik për COVID-19, këtij testimi janë nënshtruar deri tani gjysma e personelit shëndetësor. Është testuar deri tani rreth 50% e personelit shëndetësor të QSOT-s. Për 2 tregues, përqindja e pozitivitetit luatet mbi 28.5 dhe 9.5%. Shumica e personelit shëndetësor, mjek infermier apo sanitar, e kanë kaluar pa ditur se janë prekur nga COVID-19. Në shërbimin e spitalit COVID-1, kjo përqindje është më e lartë, është mbi 10-12%, që tregon që kanë qenë në kontakt dhe e kanë kaluar këtë infekcion, po pjesa më e madhe sipas të formularëve që sillen nuk referojnë shenja klinike, kanë qenë asimptomatik. Testit serologjik, i cili fakton nëse një person e ka kaluar apo jo koronavirusin, do t'i nënshtrohen të gjithë personat në sistemin shëndetësor për të kaluar më pas te grupet e tjera të riskut. Në një shkrim për prestigjiozen franceze Le Monde, kryeministri Edi Rama thotë se çështja e teatrit kombëtar është mbuluar nga të pavërteta. Sipas Ramës, ishin institucionet ato që shpallën godinën e vjetër si të rrezikshme. Prishja e kompleksit të vjetër teatror dhe projekti për ndërtimin e një teatri të ri po mbulohet me keq informim dhe të pavërteta. Këto janë fjalët e kryeministrit Edi Rama në një shkrim për të përditshmen prestigjioze franceze Le Monde, ku shprehet se çështja e teatrit shkaktoi zemërimin e opozitës dhe një ortek lajmesh të rreme. Është zhgënjyese të konstator se deri në çfarë pike gënjeshtra dhe të vërtetat e cunguara përhapen në botën tonë në ditën e sotme, ku kërkohet që në fillim e vërteta të zvarritet në balt para se të shfaqet dhe më pas të fitojë, ndërsa faktet duhet të bëjnë shumë rrugë të gjatë nëpër shkretëtir para se të mbërrinë në një port të sigurt. Duke u referuar edhe vlerësimeve të ekspertëve të trashëgimisë kulturore, kryeministri shprehet se ndërtesa nuk ka pasur asnjë vlerë kulturore dhe historike, pavarësisht se sipas tij, informacioni i cunguar po transformohet në mënyrë të pashmangshme në një gënjeshtër të madhe. Rama thekson se struktura ishte ndërtuar në vitin 1939 me tallash të parafabrikuar dhe ashk ladruri, me një mision të përkohshëm, argëtimin e forcave pushtuese italiane që jetonin në Tiranë gjatë luftës së dytë botërore. Në maj të vitit 2020, Këshilli Bashkiak i Tiranës urdhëroi një zëri shkatrimin e ndërtesës së ish teatrit kombëtar në Tiranë, pas deklaratave të përsëritura për një kohë të gjatë nga Agjencia Kombëtare Shqiptare, përgjegjëse për inspektimin e ndërtesës, sipas të cilës kjo ndërtesë nuk ishte më e sigurt dhe më pas duhet të evakuohej dhe prishej, duke i hapur kështu rrugën ndërtimit të një teatri të ri kombëtar në të njëjtin vend. Kryeministri shpjegon gjithashtu se projekti i ri i teatrit kombëtar do të japë një kontribut pozitiv në peizazhin urbanistik të Tiranës, një qyteti që po rinovohet dhe modernizohet, duke ruajtur me kujdes elementet me vlerë të së kaluarës. Por Partia Demokratike thotë se do të depozitojë ditën e sotme një kallëzim penal në SPAK për shembjen e teatrit kombëtar. Sipas opozitës janë konsumuar të paktën 9 vepra penale. Ashtu siç kishte paralajmëruar, Partia Demokratike thotë se do të depozitojë në SPAK një kallëzim për krimet që sipas saj janë bërë me shembjen e teatrit kombëtar. Opozita thotë se 2 javë nga akti i paligjshëm dhe antikushtetues i shkatrimit të godinës, prokuroria ka vendosur të heshtë për të paktën 9 vepra penale të konsumuara. Duke nisur nga shkatrimi i pronës, shpërdorim detyre apo korrupsioni i zyrtarëve, në kallëzim që do dorëzojë nesër në SPAK, në krye të listës mes shumë emrave të zyrtarëve që duhen hetuar janë Edi Rama dhe Erion Velia. Demokratët akuzojnë organin akuzës se duhet të kishte vepruar që më 17 maj, ndaj dhe dërgimin në SPAK të kallëzimit e shohin si provë për drejtësinë e re. Vendosja e drejtësisë për teatrin është një provë e rëndësishme për funksionimin e pavarur të prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Pjesë e kallëzimit të opozitës do t'jene edhe prova filmike që ajo thotë se provojnë jo vetëm shkeljet ligjore për prishjen e teatrit, por edhe dhunën policore të ushtruar ndaj artistëve dhe shoqërisë civile.
38.000 persona kanë humbur punën gjatë muajit mars dhe prill, por tatime tonë se situata u përmbys në maj kur janë regjistruar më shumë të punësuar se të larguarit. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoria e tatimeve thotë se të gjithë do të marrin pagën e luftës. Në muajt mars dhe prill janë 38.000 individë të cilët kanë humbur vendin e punës në bizneset e mëdha për shkak të pandemisë së Covid-19. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoria e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj thotë se numri të papunëve në bizneset e vogla nuk mund të evidentohet ende, por sqaron se në maj situata është përmbysur. Situata është përmbysur nëse në muajt mars dhe prill kishte më shumë të larguar se sa të marrë në punë. Tashmë numri të marrëve në punë është dyfishi atyre që largohen. Sektorët të cilët kanë patur largime në mas të punojësve janë turizmi, hoteleria, baret dhe restorantet, call center dhe fasonët. Vetëm në linjat e përpunimit të fasonerisë rezultojnë 11.700 punonjës të shkarkuar. Të gjithë të pushuarit do të marrin pagën e luftës prej 40.000 lekësh, sqaron drejtoria e tatimeve. Gjithë problematika e sektorit fason do të adresohet nëpërmjet zgjerimit të VKM-s. Gjithë ato të punësuar, të cilët janë larguar nga puna për shkak të situatës së Covid, nga periudha 1 mars dhe në periudhën 17 maj, do të marrin pagën e luftës. Aplikimet përfundojnë më 5 qershor, ndërsa procesi është i gjithë online, ku administratori duhet të plotësojë të dhënat e punojësit dhe numrin e llogarisë. Tatim-paguesit të aksesojnë portalin e-filing dhe të plotësojë të dhënat e llogarisë bankare për të punësuarit e tij dhe aplikimi miratohet automatikisht. Qeveria vendosi të zgjerojë numrin e përfituesve nga ndihma financiare prej 40.000 lekësh për të gjithë të larguarit nga puna prej datës 1 mars deri më 17 maj, pavarësisht madhësisë që ka biznesi. Nëse kompanitë nuk do të aplikojnë për ndihmën e të larguarve, do të gjobiten me 50.000 lekë, ndërsa më pas do të jenë tatimet që do të plotësojnë procedurën dhe do të kalojnë në llogarinë e të papunëve pagën e luftës. Edhe Elbasani, që njihet si një nga qytetet më të ndotura në vend, ka patur përmirësim në këtë drejtim gjatë periudhës së pandemisë. Specialistët thonë se normat e ndotjes janë më të ultat që prej viteve 70. Për herë të parë që nga vitet 70 Elbasani ka parametrat më të ulta të ndotjes mjedisore. Prenimi i aktiviteteve nga pandemia e koronavirusit e ndryshoi tërësisht situatën për një nga qytetet me normat më të ulta të ndotjes në vendin tonë. 2 muajt e fundit ajri ka pasur ndryshime rrënjësore, tani janë në normën kombëtare dhe atë të Bashkimit Evropian. Po të vendosen filtrat e industrisë dhe po të përmirësohet cilësia e karburanteve, por edhe mjetet e vjetëruara, që nuk djegin mirë karburantin, atëhere do të vendoset normaliteti. Përveç kësaj, ndihmon edhe gjelbrimi. Inspektori mjedisit në Bashkinë e Elbasanit Ismail Dybeli thotë se aktualisht po punohet për të ruajtur parametrat e arritura gjatë kësaj kohe. Kjo situatë monitorohet vazhdimisht nga ana e Inspektoratit Mjedisit dhe po qëndrojmë gjithmonë në gjendje alerte në mënyrë që të rrijmë në nivelet më të ulta. Nuk do të tolerojmë asnjë nga subjektet e industrisë rënd që shqyrojnë një sasi të konsiderueshme gazash. Me fillimin e punës së ish-kombinatit metalurgjik, por edhe me dyndjen urbane, qarkullimin e automjeteve dhe industrinë e ndërtimit bazuar në matjet, Elbasani rezultonte një nga qytetet më të ndotura në Shqipëri. Është drejt përfundimit landfilli i Porto Romanos në Durrës, një projekt që synon rikthimin e zonës nga një vadre ndotjes mjedisore në një kompleks çplodës për qytetarët. Gati 2 vite nga shpallja e emergjencës mjedisore nga Këshilli Bashkiak i Durrësit, landfilli i mbedurinave në Porto Romano po mbyllet, duke dhënë fund në këtë mënyrë ndotjes 25 vjeçare të qytetit. Nga një vatër ndotjeje mjedisore, projekti i Porto Romanos parashikon transformimin e zonës në një sipërfaqe shplodhëse për qytetarët durrësak. Dhjetra makineri të rënda po punojnë për largimin e mbeturinave nga landfilli. Nga këtu ato do të depozitohen në vend grumbullimin e sharrës. Ky territor nuk do të ketë plera, por do të kthehet në parkun e madh të Durrësit. Projekti parashikon ndërtimin e kopshtit botanik, parkim, zonë aksesi, zonë teknike, 3 fusha basketbolli, 2 fusha tenisi dhe një mini fush futbolli. Gjithë investimi është projektuar të realizohet në më pak se një vit, e brenda maj 2021 të jetë gati. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al.
besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Kryeministri teknik i Maqedonisë Veriut Oliver Spasovski ka njoftuar se data 5 korrik është data e mundshme për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare, por nga VMRO, DPMNE janë kundër zhvillimit të tyre në kohën e pandemisë. Kryeministri teknik Oliver Spasovski gjatë takimit me qytetarët e Kumanovës theksoi se 5 korriku duhet të jetë data e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sipas tij, pas vazhdimit 14 ditor të gjendjes së jashtëzakonshme, do të rrjedhë 22 ditë afate ligjore deri në ditën e zgjedhjeve më 5 korrik. Me fuqinë e ligjit, zgjedhjet janë 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Kjo do të thotë se zgjedhjet do të jenë më 5 korrik dhe është e pamundur zgjatja e afatit. Sipas VMRO, DPMNE-s është e papëlqyeshme të flitet për datë të zgjedhjeve në fillim të valës së dytë të koronavirusit dhe në pasat ditore ka disa të vdekur. Oliver Spasovski bëri thirrje për zgjedhje më 5 korrik. Në ditët kur do jetë piku i epidemisë me mbi 50 të infektuar. Nga BDI thonë se ngelen me qëndrimin se për datën e zgjedhjeve duhet konsensus. Ndërkaq numri të infektuarave me COVID-19 në Maqedoninë e Veriut po rritet në vazhdimsi. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 62 raste të reja dhe 2 viktima. Janë shtrirë në disa qytete amerikane protestat e dhunshme pas vrasjes së një afroamerikani nga policia. Nga përplasjet, 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa 12 oficer policie janë plagosur. Skenat e dhunës nuk ndalen në protestat për vrasjen nga policia të afroamerikanit George Floyd që vjojnë prej 5 ditësh. Numri i viktimave të këtyre ditëve ka arritur në 3, mes të cilëve edhe një polic, ndërsa me 10 janë të plagosurit, ndërta 33 oficer policie. Në 25 qytete është shpallur gjendja e jashtëzakonshme. Njësitë speciale para ushtarake të gardës kombëtare zbritën në terren për të rikthyer rendin publik pasi manifestuesit e dhunshëm u vun flakën komisariateve të policisë dhe qindra biznese u grabitën e u dogjen. Protestat janë shtrirë anë kënd Shteteve të Bashkuara nga Kalifornia në kryeqytetin Washington. Qindra persona protestuan për të dytën natë radhazi përpara shtëpisë së bardhë. Të paktën 1400 manifestues janë ndaluar deri më tani. Presidenti amerikan Donald Trump tha se vdekja e Floydit ishte një tragjedi e madhe, por dhunën në protesta e quajti të patolerueshme. Ai shprehu angazhimin për të ndalur me çdo çmim aktet e dhunës. Ishin këto materialet e përgatitura për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru ta kofshim.